ka komision pavarur për media. Ky shtet ka secilin mekanizëm të kontrollit me kuptues se çfarë po ndodh këtu. Nëse ky zotëria pas ka informacion, sepse ka shtetin në dorë, po bën shumë gabim që spinkurojnë prokurorin me shku me kuptues se kush ka kjo media. Edhe le ta dinë edhe publiku, ta bëjë vetë publiku. Dhe me gabim e solidari e shpresë. Nuk jemi në diktaturë. Me shku kemi dhirr gazetor me apo ej komiçi. Ja, ja, vazhdu mi a fut kod, nuk është lirë shpresë. Ja, ti tu vazhdu mi a fut kod. Nuk është lirë shpresë. Nëse nga shteti armik. Shala, në moment të diskutimi që va të më bërë për tratin komptare, që është në kodin penal. Ja, komptare sankcionohet mirë kodin penal. Jo, jo, prit. Po, e vërtet është. Nuk janë këtu. Tu nuk ka të bëjmë lirë shpresë. Edhe lojmë i dhe shumë edhe punju, edhe të punë. Dhe gjanë, se o ka shka e ka që përbohër, bre, absolutisht. Situatat luftës, momenti kur suspendohet demokracia, suspendohet kushtetuta. Atër ti më aburje të jafut kotë dhe të bërti. Ti e të jafut kotë. Ti e të jafut kotë. Së më bëjmë e durumë, sinqerisht. Po ti e të jafut kotë. Liri e shpresë. Dorem pak. Po vishë ka bërtet bërë më shërdoj veshin këtu, po së ka thëtë kushtu. Do më thonë edhe njerë, po e thamë. Nuk mund është me thonë me mërë të lirisë e shpresë në diçka që po vi ka pini shteti armik. Pra po financoj ka direkt. Duhesh me ndërhyj më njerë me anal. Duhesh me ndërhyj me anal. Duhesh me marë masë me anal. Po e thamë edhe njerë, ky vend sot ka komision të pavarur për media që i licencon institucionet audiovizuele, këtë televizion dhe krejt tjera. Ka mekanizmet inteligencës që i mbikëqyrë, ka administrat tatimore që mund me pa komplese që ka pëndodhë. Inteligencë financiare. Nuk ka nevoj më nadalë dhe më nashqit men të tonë ku ka mekanizma që qojnë propagandë. Kështë shqecim shumë serios që dhe na, si gazetarë du të me ndalë për vendin tonë. Jo, po problemë është fitanë. Kush është mekanizmi që po merë kapare prej sërbis? Ta shti edhe une, edhe këta kolegët Albeni, edhe... Së në kështë ka që tjesht me këthin hodërë. Duhet me bo pyjtje kryministri Kosovës. Nuk o ka flet një opozitar, as një deputet. O ka flet kryministri i cili ka kalon se cilin element të shtetit. Dhe delë thotë këtu pas ka një mekanizm i cili ko ka të financu prej sërbis për me bo propagand. Na qytetarë të se dim kush ko ka mekanizmi, ti që është në flet të për e liri shpes bëna i gare në studi. Se shala e nëzitit e bërë. A ti më ndëgjune për këtë luftën i bride që e bërë Rusia? Po dhe kjo të shëmë, jo të shqiptarët, më falë. A e din që Serbia financën media në Evropë, që i përkrojnë rritjen e partive ekstremistë të djathë? Unë në kundër shpionash nuk punoj, më falë. Kush është e medjave? Unë e i din. Kush është? E din edhe ti. E din edhe ti. E din edhe ti. Jo nuk e. E din krejt. Që Rusia financën media me qasje aktive... Tek sërbë. Jo, vetëm të kësërbë. A mund të britanit? Jo, mërë, media. Ku media të britanika, a mund me financu si? Ja, qëra me menja? Media të cilat, kanë qasje right wing. Më mirë se sa unë edhe ti, këtë gjëra i dina pejë. Edhe kryeministra. Ne kemi një agjencion të inteligencës, e cilë është treguar shumë i sukseshëm në këtë ndërmarje, të paktën si pas vlerësime ndërkombëtare. Dhe edhe kryeministri e din se a ka media në Kosovë cilat financohen nga Rusia apo jo. Dhe e din që nuk ka. Sepse për të egziston. I shala arme. Po nuk është që punë me i shala u burë. Po nuk është të besushme, po shko deri në këtë i financu ata media në Gjermani, e në Itali, e në Hungari, që kanë që s'investojnë në Kosovë, unë s'po kuptoj. Po kanë provu me investu. Ata kanë investu në Itali, në Gjermani, në Hungari, unë s'po investojnë në Kosovë. Ma banonë o qështje, këna, se te inteligentë. Përmbajtja e deklaratës së kryeministit, që kja përmbajtja nuk është problematike. Sëpse pa shprej një farë nga shqecimi... Po kjo kontinuiteta, vetëm... Vetëm të qështë. Kjo të evo, që kjo gjithë bini media. Po e shprej një lej shqecimi se kush po e vendos agendën mediale. Êshtë debat botnor. Edhe onë nga njëherë, në portalet tona, është të exageruar e prezencën e prallave të vullinit. Më duket shumë... Po folë për qëtë element, si e të jesbut, së shështë. Priti, vishtë të da. Edhe mu nga njerë më dohët shumë e parënësishme që lezej në portalet tona se shka tha filan opozitari i... Apo kuptam, bile ka njerë besoj dhe... Grenil dhe është të bërë. Personalitet i rëndësishme naturisht që do duhet Grenil dhe një për se qarë thot. Por. Ma i rëndësishme, ma i dutushi, ma tushi se Grenil i për shamë. Por. Arben Ameti... Arben Ameti ka drejt çdo ditë me shprej këtë shqetësim për përmbajtjen e medjave. Kryeministri i Republikës së Kosovës
nuk ka nevoj dhe nuk ka të drejt të shpresë shqetësim.